Përshëndetit gjithë, shpresoj që jeni krejt mirë. Studia zgatja fillaj. Sa po ndëzgjova rrëfimin ekskluziv teatrifonit 4 euro. Ama ke shumë I shkënjën. Po njerëzit ja kanë gjypë kësoj me dorë me dhonë këtë spjegim. Njerëzit interesan edhe qavesh natën, dhëtë me posë pak respekt për veti. Rujtë privatësin tonë. Së këmë doshë me full asune për këtë sene, e këmë shelë me një story për anë një dite, që ke po një gabim shumë të malë atë ditë, dhe këmë doshë me të regodhë ty që s'kena më zanë, në bëllë këtë kapitë, po ty të intereson shumë mendja publikut, shumë këtë qefë me lujtë, rolin e viktimës të janë. Po gjdo veprim që e bën njeri ka pasuja. Këtë zanë dhëtë me ditë qëtë. Nëjse, rëfimi ekskluzivit të ja trifonit. Shumis me full të ja beorti qelaz, beorti pasiguri. Unë e këm bërë shumë për beortin. Nuk kam skenar, fulli qa moj men prej klipit tën. Ti sharej do sen au ty, au publikut. Mas ke dosh me bo këtë sen publike. Ti ke dosh me bo këtë sen publike prej Turkiste, ja. Ja ke njësë mi postu ato oska të tu, mi të regu njerëz dhe qa këndu. Gjelosia, pasigurit. Ke bo për mu. Unë e këm bo për ty, dhe ja. Unë jem ai personi që këm bo për ty. Unë e të këm përi ty 3 mujë ditë. Në të shfoqëm, në të veprimet e tua. Unë jem ai që të këm pritë. Unë jem ai që ta këm bo leshtë, krekit, shovë. Unë e marë përgjëtsinë. Unë e marë me gjykatë. Unë e marë qatë ka. Gjobë, zjobë. Unë e marë. Le shumë. Po ty ke posti qëllimit të tua. Ke dosh me shku dhe në fund. Regull. Unë e këm bo për beartin. Unë e këm dollë para kresh shqiptarëve për beartin. Ti ke dollë para kresh shqiptarëve për veprimet e tua. Unë jo majtë që këm mortë këm nejtë në këra. Kur ke shqiptarët. E ka njësme të fëndu. Me të kërcnu për veprimet që ti i ke bo. Unë jo majtë që ku morë dhe këmë shtjela e vetën atë mund. Jo veç vetën, bëjë këmë shtjela familjen tam. Pa posë nevoj. Jo për veprimet mija, për veprimet tua të ja. Këtë sanë ti dhëtë me kuptu, dhëtë me ditë. Beorë ti gjelëz. Po, jëmë gjelëz. Sa që jëmë botë gjelëz. Rana ditës. Ti ke ditë shumë mirë se në qa më pengojnë, qa së më pengojnë prej fillimit. Në ti këmë të regu unë jëmë qëky, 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 qëky sa në më pengën, qëky sa në më pengën, qëky sa në më pengën. Pe orë të më kërë, më për masë njës të 4 shtatë. Ti më ke thyrë, këmë orë për ty, dosh me pas një jetë me ty. Beorë t'i korë edhe më parukeri me mu. Ku morë se s'ku mdosh me t'lau me shumë e taksi. O t'ku mprit dhe isa i ke kry 2 orë. T'ku mprit dhe isa i ke kry parukeri me. Që më s'me t'lau me orë me taksi. Pasigurit e beorë t'it. Ke bo shumë gabime këtë rukëtimin t'un. Prej fillimit shfoqe. Deri tash, ke bo shumë gabime gjatë këtësoj rrugë. Për që ata më ke dhonë pasiguri, është shumë e vërten. Ti e din qëfar gabime ke bo. Së nësë ti përmeni, asë du kur me ti përmeni. Unë e du këtu me më shërë. A
Ma ti è den che vedi ma shumë për ty se sa për publikun të ja. Ka pëse ti këmë sharu në këtu sene, po nashta kër i kim vedi, nashta i kuptam ma mirë. Së ty t'ka interesu i se ti që ke dosh me fulli, ose që ke dosh me mi, ose së t'ka interesu që këm dosh me fulli, ose që është puna ta man. Se kështë bo atë qëfar klipi, atë rafimin ekskluziv, si më ka naj reality show, naj serial killer. Nuk e këna vro kërkun të ja, s'ka dhe kërkush. Kërkun nuk e këna vro. Të ja ke nis, më tregu publikut. Jo, unë, ty t'ka interesu vëmendja publikut. Jo, mu. Të më kishë interesu mu vëmendja publikut, të më kishë interesu mu fama. Në shakon për puthën. Kështë a lujt halaluj. Qështë ke lujt ti, kështë a lujt edhe une. Une budodhë, si jam që së me me lujt një loj. Shumë a këtëru. Po nejse. Së pëdu me i kësoj teme. Unë jam ajtë që së më ka interesu kurën. Këtë parloj vë mendje. Unë jam ajtë që më ka thirë mi 200-300 intervista kërë këmë nëmë për putën, për s'këmë shku hatër ytë. Se ti e kanë në atë shënë, s'këmë dosh me të një losë ty. Ti e dinë shumë mirë, ti e. Ti e dinë shumë mirë.